Ti nënkryetari i Kuvendit të Kosovës në një intervistë telefonike për Ora News, lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës për lishmërinë e zgjedhjes së Bexhet Facollit në këtë post, nuk dha komente të ulësishme, por tha se tashmë do të veprohet në bazë të rregullave. Qëndrimi ynë është ai që ka qenë, kemi menduar që ka qenë zgjedhje jo kushtetuese, edhe kemi kontestuar ligjërisht dhe natyrisht është fituar rasti. Sigurisht do të veprohet në mënyrë kushtetuese. Ndërkaq për këtë çështje ka komentuar edhe Glauko Njufsa, nënkryetari tjetër i Kuvendit të Kosovës dhe deputeti i vetëvendosjes. Gjithashtu nëpërmjet komunikimit telefonik për Ora News, ai tha se kjo është shkelje e rëndë e kushtetutës. Mtej Konjufsa u shpreh. Shkelje e rëndë e kushtetutës, me të cilën nuk kategorizuar shkelja e ish presidentit Fatmir Sediu, në që rast kjo pati pasoja të thella dhe politike francize toj deri në drejtësin e Fatmir Sediu dhe pasaj zgjedhjet e parakoshme, që dhe ka shkelje të lehtë të kushtetutës, gjë që nuk mund të ketë pasoja të mëdha politike. Mediat shkruajnë se sipas padisë paraqitur në gjykatë, gjë zgjedhjes së Pacollit janë shkelur 4 nga 6 pikat e nenit 86 që përcaktojnë procedurën e zgjedhjes së presidentit të Kosovës. Është shkelur edhe vetë statusi i presidentit i përshkruar në kushtetut, si dhe neni 70 që flet për mandatin e deputetëve, shkruajnë mediat. Po sipas këtij burimi, shkelje ka edhe në nenin 74 të kushtetutës që flet për ushtrimin e